Olivia ka ndëruar të bëhet një detektive policie që nga fëmijëria. Dhe shikoje tani, ajo po mbaron akademinë e policisë. Por para se të punësohet për të qenë një detektive e vërtetë, ajo duhet të kalojë një sfidë të ndërlikuar për të provuar aftësitë e saj. Detyra e saj e parë ishte të ndihmonte një grua të re në një qendër tregtare. Çanta e saj u zhduk ndërsa po zgjidhte një lodhur për nipin e saj të vogël. Olivia gjeti tre të dyshuar, po merja ushime kur ndodhi, tha Noeu. Unë isha me djalin tim në parkun e lojrave të qendrës tregtare, pretendoi Sofia. Unë isha në kafenen duke marrë dozën time ditore të kafeinës, deklaroi Johnny. Olivia nuk i duhej shumë kohë për të kuptuar se kush e kishte marrë çantën. A e dini se kush ishte? Ishte Sofia. Ajo nuk mund të ishte në shesh lojrash, sepse fëmijët më të vjetër se 14 vjeç nuk lejohen të hynë atje. Një mister aeroporti. Rasti tjetër i Olivias ishte në aeroport. Një udhëtar i zemruar pretendoi se përmbajtja e valizës së tij ishte zhdukur. Kur mora valizën time ishte bosh. Unë dua që ju të kompensoni atë që ka humbur. Pasi kontrolloi informacionin e pasagjerit, Olivia zbuloi se ai me të vërtetë ishte larguar nga Londra me një valizë të rënd. Dhe tani çanta e tij ishte bosh dhe pak e lagur. E gjithë situata ishte dyshimt, por detektivi i ardhshëm nuk mund të kuptonte se çfarë ishte. Ajo e gjeti se çfarë kishte ndodhur. E gjithë kjo ishte një mashtrim. A mund të kuptoni se çfarë ndodhi? Pasagjeri u largua nga Londra me një valizë plot me akull. Gjatë fluturimit, akulli u shkri dhe burri kërkoi dëmshpërblim për sendet e humbura. Olivia u dërgua në një qytet të vogël për të hetuar një rast. Banorët e qytetit pohuan se një nga tre fabrikat në zonë po ndoste ujë në një liqen aty afër. Por askush nuk mund ta kuptonte se cila fabrikë ishte. Olivia i vizitoi të gjitha fabrikat dhe bëri disa foto. Në mbrëmje, ajo shqyrtoi fotot që kishte. Pa pritmas, ajo e kuptoi se cila fabrikë ishte shkaktuar probleme. Shikoni fotografitë që Olivia kishte bërë dhe përpiquni ta kuptoni ju gjithashtu. Nuk është fabrika e parë që duket e braktisur dhe që nuk funksionon fare. Fabrika e tretë nuk është shumë e keqe. Pemët që rritën për rreth janë të shëndetshme. Olivia gjithashtu pa disa pesh në liqen afër këtij vendi. Por pemët afër fabrikës së dytë janë të pakta dhe duken jo të shëndetshme, do me thënë, kjo është fabrika që ndot ujin. Rasti tjetër që Olivia duhet të zgjidhte ishte i lidhur me vrapuesit e maratonës. Njëra prej tyre, një vajzë e quajtur Chloe, u zhduk me një herë para konkursit. Olivia pyeti konkurentët e saj. Unë nuk e kam parë Chloe-n sot. Unë isha në shtëpi duke fjetur dhe duke pushuar para konkursit, tha Zoja. Ishte radha e Victorias për t'u përgjigjur pyetjeve. Unë do të takoja Chloe-n në një kafene afër palestrës, por ajo e anuloi takimin. Asaj duhet të vizitonte parukerën e saj. Ajo do të shkonte një takim pas maratonës. I sodha Chloe disa sanduiç në mëngjes dhe nuk e kam parë më që atëhere, tha Lulja. Olivia dinte një ose dy gjëra për vrapinën një maraton. Ajo me njëherë arrestoi të dyshuarin. Kush ishte? Ishte Victoria. Edhe nëse Chloe do të kishte shkuar tek parukerja para konkursit, ajo nuk do të zgjaste asnjë orë. Nuk kishte kuptim ta bënte ato para maratonës.
Olivia ishte aq e raskapitur pasi zgjidhi disa raste në të njëjtën kohë, saqë e zuri gjumin pikërisht në zyrën e saj. Kur u zgjua, ajo u gjen në një dhomë të errët pa dritare, një derë të mbyllur dhe një tavolinë. Në tryezë kishte një copë letër me disa shkronja të kuqe dhe mbi të ishin shkronjat L E S. Olivia ishte një vajzë e zgjuar. I duaj më pak se një minutë për të gjetur përgjigjen për këtë gjajgjez. Dhe sa kohë do të duhet ty? Fjala e fshehur në gjajgjez është qelës. Pasi Olivia shkruajte atë në letër, dera u hap më njëherë.